Mirë se vini në kanalin ton, mos arroni të bëni subscribe dhe të klikoni si përzilës për të marrë njoftimet më të reja. Faleminderit! Përmirëson trurin dhe jo vetëm, ja përfitimet çudibërëse të rozmarinës. Rozmarina është një bimë aromatike dhe rritet shumë mirë në klima tropikale, të buta dhe mesdhetare. Përfitimet që i falë kjo bimë organizmit janë një mrekulli, njihuni me disa nga benefitet e saj. Relakson mendjen tuaj. Rozmarina mund të qetësoj një mendje të shqetësuar, si dhe të garantoj një ndjesi gjallëruese. Ju vetëm duhet të fërkoni bimën e vogël me zgishtave tuaj dhe të thithni aromën e shishme. Është antioksiduese. Rozmarina përmban antioksidant të fuqishëm që mbrojnë trupin nga radikalet e lirë. Për ata që nuk e din, kjo bimë ka acid rozmarinik, acid karnosolik dhe acid ursolik, të cilët janë antioksidant të njohur me veti antikancerogene. Është anti-inflamator. Ajo përmban vetitë anti-inflamatore dhe mund të ndihmojë në trajtimet për lehtësimin e astmës, ekzemës, artritit dhe sëmundjeve të tjera. Përmirëson shëndetin e trurit. Rozmarina rrit rrjedhjen e gjakut në kokë dhe stimulon sistemin nervor qendror. Për më tepër, kjo bimë njihet për përmirësimin e kujtesës dhe më mirë akoma, përmban përbërës që parandalojnë degradimin e acetilkolinës, e cila është një neurotransmetues i rëndësishëm për të mbrojtur memorien dhe për të parandaluar sëmundje të tilla si Alzheimer. Ndihmon nga lodhja dhe stresi i veshkave. Bima ka aftësi të shkëlqyera për të luftuar lodhjen dhe stresin e veshkave pasi zbut hormonet. Është e mrekullueshme sepse sot shumica e njerëzve jetojnë në një gjendje tensioni të vazhdueshëm. Për këtë arsye, trupi ynë mund të përjetojë efektet e dëmshme të kortizolit të hormoneve. Në këtë rast, rozmarina, së bashku me barishtet, si livando, ka aftësinë e jashtëzakonshme për të ulur kortizolin në trup. Është energjike. Rozmarina është një nxitës i mrekullueshëm. Gjithashtu mbështet qarkullimin e gjakut, përmirëson tretjen, stimulon rritjen e shëndetshme të flokëve dhe forcon sistemin imunitar. Rozmarina, si ta përdorni për mushkrit, depresionit dhe për tretjen e mirë. Vlera dhe përfitimet që marrim nga rozmarina janë të shumta duke filluar që nga pamja jashtme dhe deri në organizëm. Kjo bimë aromatike që bën pjesë në familjen e mentes, rritet me shumicë dhe në vendin ton dhe shpesh përdoret si shije e shtuar në gatime. Zakonisht është e njohur për vetitë e saj qetësuese ndaj dhimbjeve të trupit apo përmirësimit të memorjes. Në këtë spektër, si vlera dhe përdorimet e saj janë të shumta, siç thamë, që nga gatimi deri tek vajrat esencial. Në këtë artikull do të mësoni disa vlera të tjera të kësaj bime, të cilat ju mund t'i përdorni për një sër përfitimesh në organizëm. Ndikimi në mushkëri. Mushkërit janë vazhdimisht në punë duke thithur oksigjen dhe nxjerr jashtë dioksid karboni. Janë organi kryesor që çon oksigjenin në gjakë dhe një ndër më të rëndësishmit e organizmit. Nëse po përjetoni probleme me mushkrit, do të thot më pak oksigjen për trupin, duke shkaktuar një mori problemesh të tjera shëndetësore dhe rrezik për jetën. Si pas mjekëve, krahas trajtimeve në spitale, ekzistojnë disa mënyra për të stimuluar futjen e oksigjenit në trup. Një ndërto është edhe bima e mrekullueshme e rozmarinës, e cila është një burim i mirë vitaminash. Përmban vitamina A dhe C,
duke përfshirë edhe minerale si magnezi, kalcium dhe zinku. Këto minerale ndihmojnë në forcimin e sistemit imunitar duke nxjerrë jashtë toksinat nga trupi. Jo vetëm për personat me probleme të mushkërive, rozmarina mund të jetë shpëtim edhe për të nxjerrë jashtë nga organizmi pluhurin dhe ndotjen. Kështu, nëse doni të përmirësoni frymëmarrjen dhe shëndetin e mushkërive tuaja, mjafton të shtoni konsumimin e kësaj bime aromatike. Mund ta pini si çaj, të bëni masazh në krahëror me vajra esenciale rozmarine apo ta konsumoni atë sa më shpesh në ushqime. Për sytë, për persona që përjetojnë humbje të shikimit apo atë që quhet degenerimi makular i syrit, rozmarina mund të jetë një ndihmë. Kjo sëmundje prek zakonisht moshat mbi të 50-at dhe dobëson shikimin gradualisht. Për të ulur rrezikun e prekjes nga kjo sëmundje, rekomandohet konsumimi sa më i shpesht i kësaj bime të veçantë. Duke qenë e pasur me antioksidant, rozmarina ndihmon në luftimin e sëmundjeve degenerative të syrit. Për tretjen e mirë, duke qenë e pasur me antioksidant dhe vitamina, kjo bimë do të ndikoj dhe në tretjen e mirë të ushqimeve. Kujdes të shtoni disa fije rozmarin në secilin nga ushqimet tuaja për të përfituar më shumë shije dhe shëndet një kohësisht. Vlerat të tjera të rozmarinës. Për kujtes të mirë, ndihmesa që kjo bimë jep për memorin dhe për qëndrimin e trurit është e paçmueshme. Janë përdorur që në lashtësi, si një kur naturale për shëndetin e mirë dhe të mëndjes, dhe sot shumë studime e vërtetojnë këtë. Ekspertët thonë se rozmarina mund të përmirësoj memorjen deri në 30% nëse konsumohet rregullisht. Kundër depresionit, rozmarina ndihmon edhe në sëmundjet neurologjike, siç janë depresioni, ankthi ose skleroza e shumëfisht. Mjafton ta konsumoni rregullisht, të përdorni çajra ose të bëni masazhe rreth kokës me këtë vaj esencial. Largoni ujin e tepërt nga trupi. Kjo bimë mund të jetë një shpëtim për personat të cilët kanë tendencën të mbledhin ujin e tepërt brenda në trup. Ndjesitë e fryrjes dhe rëndesës ju alargon lehtësisht rozmarina, pasi do të nxjerrë të gjitha toksinat nga trupi juaj. Siguroni të konsumoni sa më shumë çaj rozmarine për gjatë përditshmërisë suaj. Gjithashtu, duhet të dini se rozmarina ndihmon edhe kundër aromës të rëndë të gojës. Nëse vuani nga aroma e rëndë të gojës dhe pasi e keni larë atë, atëherë duhet të përdorni çaj rozmarine. Pini një gotë me çaj çdo mëngjes përpara se të dilni nga shtëpia dhe thuaj njerës të keqe lam të mirë. Personat të cilët kanë irritime të mishrave të dhëmbëve, si pasoj e larjes me furç të fort, tashmë mund ta kenë një zgjidhje. Ndaj rekomandohet që çajin ta konsumojnë me njëherë, pasi të keni larë dhëmbët në mëngjes. Probleme shëndetësore. Çaji rozmarinës është shumë i mirë për njerëzit që vuajn nga probleme respiratore. Ai ndihmon kundër bllokimeve të ndryshme, të infeksioneve, të ftohtit, të virozave dhe alergjive. Çaji ndihmon edhe kundër dhimbjeve të kokës që shoqërojnë problemet me rrugët e frymëmarrjes. Nëse doni të dëgjoni videot tona që ne postojmë çdo ditë, kliko subscribe. Juftojmë gjithashtu të bëni like në video tona nëse i keni dëgjuar dhe pëlqyer ato. Faleminderit që e patë videon ton. Shpërndajni këtë video në profilin tuaj
në mënyrë që të informohen edhe shokët tuaj. Faleminderit.